Tatăl, Sunena, Romano Radio, Romano, Avaz, Romano, Avaz, Avaz. Lacho Diver, respectul neșunavnit, Savorengi, Colositon, pe MLP, Frecvenția, Shule, FT, Tatrin, Radio, Romano, Avaz. Șaite, pe șărăd, te pengeratumen, ca e finanțierul nu suporti, istito, e bretenaki ambasada, e selica, ani Priștina. Adi suno bloki, misafiri ano studio, kovëntumen shë i pete shunen pandi e tema vash o sastipe, ko te pashe mande i siton duj misafiria pe miri revi i sitoj e Rajna Melisa Menekshe, infermiera, ta je o bleri më gashi, ko vasito aktivisti vash o sastipe. Ato menca pe amelipesiu me, e vera garish pachaku, ani tehniku një rip gjunet kalo. Melisa, laqo dive të e shukar ane. Blerim mirdita dhe mirë se kini arë në studion ton zëri Rombe. Mirë se gjitha. Numa i të pengjaratumen pe shërde ka e emisia ka ulava ano 3 kotora vë koti ka uvëntumen shë i pete shune pando vashë o vakcini pasko procesi. Vashë infermierja taj vashë o qëvarengo imunizë pasko procesi. O doja vërë shërda. Bleri me na do të bisedojmë për temën e shëndetësin, ku do të ndajmë në 3 pjesë për vakcinimin, për infermierë dhe për fëmijë për imunizimin e procesit. Atëherë, çfarë po mendoni dhe sa janë të informuar për procesin e vakcinimin në komunën e Prizrenit? Sa i përket informimit të komunitetit Roma, Shkali dhe Egjipt, janë dhe pjesa dërmuse që është shqiptare, janë të informuar duke filluar nga filma dokumentar që bishojmë në për televizionet të ndryshme, në për radio të ndryshme, mirë po edhe organizatat, pjesa shoqërore e lunë në rolin e vetë në këtë drejtim, po flasim konkretisht për organizatën Evo Koncepti që ajo synon në këtë drejtim që të ndihmoj familjeve në këtë aspekt, ku ne si aktivista, si punëtor të organizatës, dalim shtëpi për shtëpi, i informojmë familjet, ku para një muaj veç kemi pas një projekt i cili është financuar nga UNICEF-i, prej Balkan Sunflowers, kemi qenë në partneritet me ta, edhe kemi hulumtu komplet familjet në Prizren, ku prej atyre i kemi informu rreth procesit të vaksinimit. Kemi identifiku dikun 250.000 cilët kanë qenë me problemet të vaksinimit, është fjala për moshën 0 dhe 7 vjeç. Do më thonë 250.000 kanë qenë me problemet të vaksinimit. Mirë po gjatë procesit këti projekti që ka qenë një mujor, kemi arriti të vaksinojmë dikun 60.000. A janë të kënaqur? A janë në dizunëve? Populata, qytetarë. A janë kënaqur qytetarët me procesin e vakcinimit? Të them drejten, gjatë punës që kemi bënë në teren, ekziston në frika për vaksinim, edhe për këtë arsye numri është rriti i fëmijëve të pa vaksinuar, për shkak të dezinformatave të shumta që kanë marrë rreth vaksinimit. Mirë po, familjet cilët vërtet e duan të mirën e fëmijëve tyre, ata kanë qenë falënderues për sqarimet që ja kemi bërë rreth vaksinimit, sepse ne kemi informuar që nuk ka më qenë vaksinimi anti-Covid, mirë po ka më qenë vaksina, cilat ne jemi rrit me ato vaksina, edhe pjesa e madhe kanë marrë, mirë po procesi po vazhdon. Po, faleminderit. Melisa, son këtë dinena vasho vaksina ku procesi, ko parë siton informimi o amare dizune? Me gëndinama ka i siton but informime, kotaro mediet, haj shoqanullno amalipe, civilullno amalipe. Gjanama ka i hanka hitov sëra pidi dola kohiolen së mundjet kronike, o namborome foshnjeja se invalidenge, haj o shovarë shponje beshenda potel. Inkurajengjen me të marri familia vasho vakcini pe tajolako semni pe. Ko vasi to o vakcine, e vakcina semni? Vakcina e të but semni, vasho se bepi jamen mangati cida mare amalipasta, mara dynjajate kava virusi, mora se jam të lasaren vakcina që të ovellomen antitruple, kova muzhinlate marope kale virusi. Opsasti. Bleri, ma i kini inkruar familjen për vakcinimin dhe rëndësien e saj?
Kemi bo mjaft në këtë drejtim, mirë po si, sa, si që thash edhe më herët, ekziston friga edhe disa familje pra nuk dëshirojnë mi marë për arsye të frikës, mirë po tjertë janë të i marë. Dezinformacioni po, medjave po, apo po. Edhe prej qytetarve, sindikon, është po, frika e po, madhe. Është frika e madhe, mirë po jemi tu punu në drejtim që sepse familje cilët i kanë marë vaksinat po i treguajnë familjeve tjera që nuk është problem, janë vaksinat cilët jemi rritë me ato dhe normal, fëmija kur ta merë ka me pas pak ngritje temperaturës, mirë po gjatë të ditës po i kalon. Po, blerim si organizata dhe si aktivistët, a keni marë do një iniciativa po a jeni duke bashkëpunuar me dikënd që ta zgjoni interesimin e komunitetit për vaksinimin anti-Covid? Sa i përket vaksinave anti-Covid, Neva koncepti e ka një projekt i cili ne implementon në komunën e Suharrekës, në fshatrat Tërnje, Tërnje edhe Leshan. Mirë po, aty janë takimet me prinder që manë edhe janë ligjeratat shëndetësore vetë dyësuse për familjet, sidomos për gratë. Na vetëm i informojmë rreth procesit e vaksinimit, mirë po nuk i detyrojmë që më shku me i marë. Na i tregojmë që vaksina e ka këtë rol edhe tashmë varet prej tyne a dojnë me i marë apo jo. Melisa, tu me sa ljek infermiera, lena mi kotora në nesëve aktiviteti a vashë më nëshë një kovas një peja në sportsko centro? Na, na si maj, në maj a kana bash shërdingum të na kava një praktika, një ambulanta, taj lava informi pe, kaj na, kena buderi gjene anë në dova sportski centar, anë dive shëlluoftovarës hem po buderi kaj siton interesime të leno vakcinip. Vakcinip. Melisa, tu me nësien jek infermiera, ka na pangovaj një tara profesiora. Shari të mutave në menge pando tara profesiora, sta e sa vorres si të ove jek infermiera? Sa vorres si të infermiera si të ove të po mushkare javër kaste, vash o se bebi vash e sa stipaske, kotar fizično, taj psichično. Shajte më të havi amenge kobar manglape ka janë osasti paske institucije të ove maj buderi infermierja? Va, si buderi infermierja, kola muzhinna pana të oven, ama on gjanna kola hito vo numri koba manglape. Blerim, qka po me ndoni për vajzat rome që kanë përfënduar infermieri? Në ratë parë i uroj suksese vajzave cilët kanë diplomuar në këtë drejtim. Ata cilët janë në proces të studimeve dhe atyre uroj suksese. Ata cilët mendojnë të regjistrojnë si vjetë, të regjistrojnë apo të mos regjistrojnë, ato të mos regjistrojnë le ta hekin, nga mendja po le të thonë që duhet mu regjistru, sepse komuniteti, familjet edhe vetë shteti ka nevoj për ma tepër personat në këtë kuadrë të shëndetësor që të punojnë. Po më vjen mirë që po ndëgjoj ka disa vajzat të cilët prizrenase kanë diplomuar në këtë drejtim. Uroj që të gjenë vende pune të cilën se gjithë tashtë e kemi një synim që të studiojmë dhe të pastaj të punsohemi, sepse gjithmonë dëshiron, gjithë kush ka dëshirë të jetë më i mirë për familjen e tyre, kështu që edhe vajzat tona inshallah po gjenë punë. Me të vitëson, po. Me gjesin punë. Se për shembull para 20 viteve kena pas do infermiera mund të thëmë me gjenë vetëm me një dorë. Tashti e kena ma shumë infermiera edhe që janë shumë vitisu edhe për studime edhe për master, pse jo edhe për vendet e punës. Po, po këthejemi i pakës të Melisa. Melisa, a prikingje në vashe buti, sa vë respondipe si këtu men, shtaj si në sinetume në mi vari sa informacija vash të mare bukjengje hakaja? Pa, me aplikingum kanalikisto o aplikipe ano kotar o medje, numaj nani asik aplikipe moro nani i nardilo, jase pozitivno, jase negativno. A qilo samo aplikipa? Aplikingje vash e buti? Po, trin, jase shtar fora koba nikisto. Inje praktika do spingja, na goringjan? Na, bashlangum kava masek te të na kava një praktika, palo shumë masek a gorina. Dhe devo të ora keni buti shumë, më nga të buke suksesi. Numaj, blerim, në qëvar aspekt duhet të rritet presionin ka shi qeveris, subjekt për Rome, apo të komuniteteve që të punësoni, infirmierat e diplomuar nga komuniteti ju?
apo duhet edhe pak është organizata me u kyç në përpunësimin e infermierët nga komuniteti jonë. Keni të drejtë në këtë që thuni, edhe organizata duhet me marrë pjesë në këtë drejtim. Mirë po, rolin kryesor e lund shteti, komunat, cilët se ne dim para 20 viteve si që thate dhe ju, dhe zakonisht thojnë që po nuk keni kuadrot të fort, dhe më thënë të që kanë diplomu, që kanë bo, gjithmonë ka qenë fajtor personi, cilët nuk ka studiu, mirë po tash falë zotit kemi student që kanë studiu të diplomuar, tash të shteti ka njerës që mundet me i punësu, sepse në qovë se menojmë si individ, jo si me i diskriminu në pamje në gjini, në komunitet, në racë, mirë po kërkoj dhe i shteti që ato që e meriton le t'i epe dhe pjesëve të komunitetit, sepse në qovë se dëshërojmë t'jemi një shoqëri e shëndosh në të ardhmen, atëherë duhet t'i largojmë pak diskriminimet dhe të japim ato që e meritojmë, sepse edhe na jemi pjesë e shoqërisë. Po rekomandoni që edhe organizatat duhet më kyç për vendin e punës, për informimin, apo edhe në qeveri deputetet e tona pakës ma shumë e u interesu për punësimin e informimereve, se kena kuqat madhë pa punësi të vajzat e reja. Atë që unë kërkoj nga ndëgjuesi që na ndëgjojnë, të gjithë ata cilët janë në prag të diplomimit, që kanë diplomu, është mirë që informacionet me i shpërndone për organizata, sepse organizatat e kanë një pjesë të fushës e punësimit. Për shembull, Nevo Koncepti veç është u marrë në këtë drejtim me studentët cilët kanë studiu dhe që dëshirojnë me u punësu, tash po flasim në kuadrë të projekteve, I punëson, do më thonë të rritë e komuniteteve i punëson Nevo Koncepti, mirë, po nuk duhet gjithmonë të presim për organizatave, po shteti duhet pak të merë masat matë forta në këtë drejtim, që të mos janë ashkalojnë. Po, Blerim, keni përmendur projekte. Ju keni marë pjesë në projektet, ku keni kontribuar për vakcinimin e komuniteteve Romë. Ashkali dhe Egjiptas, është fjala për fëmi. A mund të tregoni qëllimi? Qëllimi ka qenë sepse i imunizimit të fëmijëve, vaksinimi për fëmijëve, sepse në qovë se fëmija fillon me hapat e para të vaksinimit, atëra i fëmi ka me qenë me i shëndosh. Ky ka qenë qëllimi që 6 vitet e para fillon e mbara, ka qenë edhe kështu temri i projektit, që ti vedisojmë prindrit që t'ja japim forcën fëmijëve në aspektin shëndetësor qysh në fillim. Mm-hmm. Sepse pastaj ajo veç çfarë rezultatat keni nxjerr? Si ju është duke vedia apo ndërgjegje e komuniteteve për rëndësi e shëndetit apo vakcinimit, imunizimit? Si rezultat e thash edhe më herët që prej 250.000 cilët kanë qenë të moshës 0-7 vjeç me probleme na kanë dalë dikun 110, prej atyre 50% i kemi vaksinu. 50% është vaksinu e fëmijëve. Të rezultat tjetër mund të them që nonat cilët kanë lindë fëmijën e parë dhe normal që nuk kanë pas përvoja tjetës, edhe me këtë projekt ata janë vendosur rreth rëndësisë së vaksinimit edhe i kanë dërguar fëmijët e tyre për vaksinim. Çka është problemi? Problemi është masi është që një vit ka mbaruar prej koronës, është ashtë ajo frika edhe nga korona, apo vakcinohem, që është posmunët, po vjen ajo frika edhe tek prindërit, për fëmijët e vetë. Po, shumë e vërtet është ka pas raste që në thëshin në qovë se fëmijës temi ndodhë dhe shka merë përgjësiti. Po, kështu që na jemi largun nga ta persona, sepse vërtet edhe ne kemi frikë, sepse shumë dezinformata, edhe nuk po dishtë ashtë kujtë që ka me i besu. Po, Blerim, mendoni se duhet të vazhdoni së bashku me këto vajza infirmiere që të nxisni kuptueshmërin të komunitetet për rëndësin e vakcinimit? Sa i përket vetëdijesimit, gjithmonë ka hapësirë për ndryshime. Gjithmonë komuniteti ka nevoj. Uroj që bashkëpunimi në të ardhmen, nëse vajza tona arrin të punësohen në për institucione, edhe qasja e komuniteti ka veqen shumë e lehtë. Sepse e njev personin edhe shkoni drejtohet edhe besoj që ka me qenë edhe shëndeti i komunitetit ka me qenë në nivel pak më të mirë. Shumë mirë. Por pa e gjithë vendin e punës, po inshallah edhe deputetet tanë pak luftojnë në këtë drejtim, me ngritë zonin, sepse vërtet tashti më nuk kemi, nuk kanë me thonë më që nuk keni kuadrët fort, tashti falë zotit dita ditës po diplomojnë trit edhe inshallah pja gjojnë vendin e punës, se kjo është synimi jënë. Po.
Melisa, sa vă gândi pe situmen vașo ceavorengo, ia se bebengo imunizipe? Sa vă gândi nipe? Iva. Me gândinava ca ai budiri ceave cotara vaș amaro comunitate se... Va. Vaș amaro comunitate me gândinava ca la posune beșa hitobut succesuno ano ano imunizmi vaș o se bepi anglo disave beșa sa rimotav de amare profesoria buderi Roma, ja se buderi komunitende tendar na ne gjande ka i mora shito të vakciningon, ini na ne gjello lenge haberi, vash të vakciningon, vash ose bebi ka i on na ne registrime për e foshten ani komuna. Na ne gjande të registrinen. Po me gëndinawa kala besha, po sune besha amari komuniteti kerela buti o lenca, ini amare organizate, po mushkarela amaro komuniteti vash o informi për e qavorengi. Melisa, s-o mă înglapite chiarăno sa stipaske instituție, vai o organizație, te baiareno gjandipe vașei ceavărengo imunizipe? Pa, me gândinava ca mă înglapite ovo trainipe, traininia, kola dena informate vaș akava vaș vakcinenge. Ajutinite dene edaenge? Edaenge, da dalarenge. Ini penjarde? Po, ini e foștenge ano școli. Obsasti. În curajnera mi vaș avea infermiere în te creierine în jeg grupa koja ka del contributi vașe comunitesco sa asti pe taj ka kere impresia ko avea vaș te kuven pi buti. Po, mužina me în curajnera vaci te ova jeg grupa hem te temotava amaro suksesi ja se temotava amaro gjanipe odole insajninge ko nanolen gjanipe vașo sa stip. Ob sa asti. Pe agor toro mesaji. Siglove. Pandete. Va. Vakcineni tu mare foshnen, hem vakcineni linije vakcina e koronaviruseski. Blerim, përfundim një mesaji për dhe gjusetona, lirum me temën. Po, uroj të kenë gjithë shëndet të mirë, të vakcinojnë fëmijët e tyre, të vakcinohen edhe vetë, sepse një nënë e cila dëshiron tjetë e mirë për fëmijët e vet, jetë e fortë për fëmijët e vet, atëherë duhet të vaksinohet edhe ajo, sepse nëse nuk është e fortë, s'mund të më kujdes as për fëmijët e vet, kështu që një familje atëherë nuk ka më qenë shëndosh, nëse nana nuk është e shëndosh, kur ne e dimë që nana është shtylla e shtëpisë, i përgëzoj të gjitha nanat për punën që e bëjnë ndaj fëmijëve tyre. Gjithashtu kam një mesazh edhe për vajzat, të mos i ndalojnë studimet, por të vazhdojnë të studiojnë, sepse e mira pritet gjithmonë të vjen. Shpresojmë në të ardhme që të bëhet mirë për femrat, jo vetëm për femrat, po edhe për mjeshkuj, pse jo. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga jo. Qështu të erdhëm edhe deri te përfundimi jon, ju dëshirojmë sukses në të ardhme. Faleminderit. Ome, sast. Vare, spektu në shunane, na me në restëm gjipe agur, pa na e ke bokes ko misafiri anë studio, kote të triteringen tema pando vash o sasti, pe numaj kote si ne pandi tema vash i një anotrim. U labde kotora pando vash o vakcini, pe numaj i një vash infermiera, taj vash o qerperengo imunizipasko procesi. Qajte pena, kaj akava bloki, si to financirimo, kota e Britanijaki ambasada, e Seliha, ani Prishtina. Tumenca, si me me e Vera Garish Pachakua, tehniku një rik, Gjunet Kau. Peshunipe. Shulertat halëtrin, shunena o Romano Radio, Romano Avazo.